Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka zhvilluar një takim me mbështetësit e PD-s në Gjirokastër, që në hyrje të qytetit ai u priti nga një grup militantësh të PD-s, të cilët mbani në duar flamuj të Partisë Demokratike dhe thërrisnin Rama ik. Mjetet me mbështetësit e PD-s, të cilët shoqëruan kryetarin e saj, ju drejtuan më pas kinoteatrit të Gjirokastrës për të vijuar në takimin. Gjatë fjalës së tij, Basha u ka kujtuar qytetarëve që t'i bashkohen protestës së PD-s më 11 maj. Ai tha se Partia Demokratike së bashku me partitë e tjera opozitare sot përbëjnë majorancën dhe se ata do të cilin Europën në Shqipëri. 30 vite rendje drejt Europës, 30 vite për të shkuar në Europë, dhe pa dyshim edhe hapa për të sjellë Europën këtu. Nuk është rastësi që gjithë se cili për këtyre hapave është ndërmarrë nga demokratët shqiptar, nga Partia Demokratike e Shqipërisë, që nga antarësimi në Këshillin e Europës, firmosja marrëveshje stabilizim asociimit, marrja e ftesës për në NATO, antarësimi në NATO, heqja e vizave për shqiptarët, rekomandimi pozitiv për antarësimin në Bashkimin Evropian. Vëllezër dhe motra, të gjithë shqiptarët janë bashkaksionerë të këtyre arritjeve, por ka qenë vetëm lufta e vendosur, reformat e vërteta që kanë ndihmuar në luftën kundër krimit e korrupsionit, që kanë çliruar tregun, që na kanë afruar me Europën. Sot, edhe një herë, po na thret në skenën e vendimit madh politik, ne demokratëve, Shqipëria, shqiptarët, po na thret vokacioni ynë i patjetërsueshëm perëndimor. Ndaj thirrja ime e parë, ndaj këtij aktivit përqendruar të degëve të Partisë Demokratike, ndaj gjithë secilit prej jush dhe gjithë demokratëve që përfaqësoni si drejtues organizativ dhe politik të këtyre degëve, ndaj gjithë qytetarëve tanë, qytetarëve Gjirokastrit, të Lipovës, qytetarëve të minoritetit etnik grek në Dropull dhe kudo ku jetojnë, bashkëqytetarëve tanë vëllë kudo ku jetojnë, te Pelenës me Malia e Lapërisë, Kërcyrës dhe Përmetit është bashkohemi me 11 maj për Shqipërinë si gjithë Europa. Sot, dita e Europës është dita e gjithë shqiptarëve, por nuk është dita e Tiranës. Është makthi e Tiranës. Shqipëria Europiane është makthi e Tiranës, është makthi e ajdutëve që e shoqërojnë. Pensionet e paga dinjitoze për shqiptarët. Ky ka qenë një nga premtimet që kreu i PD-s ka deklaruar nga Gjirokastra. Më pas, Basha ka thënë se do të ketë rritje rroge të mjekëve dhe infermierëve, ku përkatësisht do të jetë 1200 euro dhe 700 euro për infermierët. Në këtë mënyrë do të nisim rrugtimin ton për të bërë realitet planin ton për ekonominë, duke ulur menjëherë çmimin e karburantit me 300 lekë për litër, duke hequr taksën Rama mbi karburantin, duke ulur me 20% çmimin e energjisë për biznesin, me 40% për konsumatorin, duke bërë të mundur që fermerës shqiptarë si çdo fermer tjetër të përfitojë subvencione në masë 100 milion euro në vit, drejt për drejt, do të ketë mbështetje direkte për çdo familje fermerës shqiptarë në bazë të prodhimit tyre, elektoral apo bujqësor. Do të nderojmë sakrificën e prindërve tanë, 100 milion euro që sot i marrin oligarkët, nesër do t'i rikthehen buxhetit shtetit dhe do të destinohen për politikat tona sociale, ku spikat zotimi ynë që brenda 4 viteve të para, pensioni minimal për pensionistët shqiptarë do të jetë 250.000 lekë të vjetra në muaj. Do të ndalim eksodin e mjekëve dhe infermierëve. Ashtu si në Kosovë, nuk po them si në Gjermani, edhe këtu, shqiptarët do të kenë mjek kualifikuar për të trajtuar pacientët familjarët e tyre, dhe për këtë hapi parë do të jetë ngritja rrogave të mjekëve dhe të infermierëve të paktën në nivelin e Republikës Kosovës, 1200 euro për mjekët, 700 euro për infermierët, dhe kjo rritje do të shërbej si një tregues indeksimi për të gjitha shërbimet e tjera publike në Shqipëri. Do t'japim fund kolapsit arsimit para universitar dhe mbi të gjitha do të arrestojmë
krizën e thellë në arsimin e lartë, me dyfishimin e buxhetit arsimit lartë, do bëjmë të mundur që rinia shqiptare, çdo i ri dhe e re shqiptare, që ka dëshirën dhe kapacitetet për të studiuar, të ketë mundësinë studioj pavarësisht prej mundësive ekonomike të familjes. Për këtë arsye, buxheti dyfishuar do të subvencionoj drejt për drejt në masë 100% tarifat bachelor dhe master të gjithë studentëve dhe studentëve shqiptar që vinë nga familje me më pak se 640.000 lekë të vjetra në muaj të ardhura dhe në masën 50% të studentëve dhe studentëve shqiptar që vinë nga familje me të ardhura mbi 640.000 lekë, ndërkohë që me pjesën tjetër të buxhetit jo thjesht do të ndërtojmë e rindërtojmë konviktet, auditorët, laboratorët, teknologjinë e informacionit, por do të bëjmë mundur që Shqipëria të hedhë hapin e saj në të revolucion të mahnitshëm teknologjik që po ndodh në Europë dhe në botë, dhe që shumë shpejt këtu në Gjirokastër, në Durrës, në Lezhë, në Shkodër, në Korçë, në Tiranë, në Dibër, në Kukës, të ketë kampuse teknologjike që do të punësojnë me pagat nivelit evropian rinin shqiptare. Kreu i PD-s Lulzim Basha tha ndër të tjera se Dita e Europës është një makt për kryeministrin e vendit Edi Rama. Ndër të tjera Basha tha se Shqipërisë nuk do t'i hape negociatat. Sipas Bashës, Shqipëria nuk mund të hyjë në Europë, kur qeveria është bërë palë me krimin.